Sanxhaku, historia dhe mbjes kombëtare, titulloi kështu ekspozita fotografike hapur pas ditën e shtunës në ambient të galerisë Oda në qytetin e Shkodrës, ku në fokus ishte Sanxhaku, një tref shqiptar asimiluar. Kjo ishte ekspozita e parë e këtij lloji për të prezantuar dhe parashitur para Shkodrës fotografitë të parëve sanxhakli që janë me njëtë një të pasë shqiptar. Kjo është një dëshmi e fortë që populli shqiptar ka një pjesë të popullit të vet në atë pjesë të Sanxhakut, pra që është pjesë e ndarë në dy pjesë në territorin e Malezisë dhe të Serbisë. Fatkeqësisht kjo trev sot më nuk është shqiptare, është asimiluar dhe është tjetërsuar, por puna jonë parësorisht që me fotografi dhe me argumente të dokumentojmë se vërtet ata janë shqiptarë, as nuk janë serb, as nuk janë bosnjak. Qëllimi juan kryesor është që kjo ekspozitja tërheq vëmendjen shqiptare nga ajo trev, e cila pothuajse është krejtësisht e asimiluar, por megjithatë ne e dim që mund të bëjmë diçka në këtë drejtim, që ata t'ja kthejmë vetë dijen edhe atyre vetë dijen kombëtare, sepse ende ka fshatra, familjet ku shumë mirë flitet gjuha shqipe. I kanë ujtë duke dhe zakonet, gjuha faktikisht e kanë pothuajse të humbër thash, por megjithatë kontaktet nuk mungojnë mes Kosovës dhe Sanxhakut. Natyrisht edhe trevat e malit të zi janë kontakt me ta, kështu që tash nuk është më edhe për Shqiprinë Sanxhaku diku që pas bjeshkëve atje, por është këtu, sot është në Shkodër, nesër do të jetë në Tiranë e kështu me radhë. Popullsia e Sanxhakut ju nënshtrua asimilimit të gjatë shekullor, duke ju nënshtruar dhe duke imponuar gjuhën dhe kulturën slave fillimisht si musliman e më pas si bosnjak.